Unë vi vetë nga Prekazi, e kam kryer shkollën fillore të mesme në Skënderaj, unë e di se çka kemi vujt gjithmonë. Kam ikur në mergim dhe fal angazhimit edhe punës, kam arritur që të kem edhe kontakte të mira. Unë vetë vi vetëm nga biznesi, nuk vi nga sporti. Sportin e Drenicës e kam marrë vetëm për hir me i ndihmu vendit tim, sepse e kam pas sa vështirë kanë. Edhe për shkak të mikut tim, Dr. Thomas Wüstefeld, i cili kishte dëshirë të investonte në Kosovë. Ne filluam me një angazhim të jashtëzakonshëm, e rregulluam stadiumin në atë mënyrë që të mund të luajmë. Investuam qindra mijëra euro dhe e sjellëm në një situatë ku në stadium mund të luhej. Pas kësaj, fatkeqësi natyrore, ne nuk mund t'i dalim përpara, na mori fatkeqësia natyrore, edhe u shkatrua gjithçka çka ne investuam. Ministri paraprak zotëria Temçeku më pa thonë personalisht edhe në telefon dhe publikisht se nuk do të na lejnë lloj, do të na ndihmojnë dhe do ta bëjnë menjëherë pa vonesa. Vetëm ne t'ja sjellim projektin me paramosa. Ne i kemi dërguar projekt me paramosa, ka që 3 javë që qëndron në ministri dhe ne nuk kemi mundësi të kontaktojmë asnjë njeri më, nuk na kthejnë përgjigje, nuk na ndihmojnë, na kanë lënë lloj. Unë besoj që do ishte shumë e udhës që ministrat që do vinë tash 5, 6, 7 mars dhe të përulen para familjes Jashari në Prekaz dhe para Kushtrim Jasharit dhe Iqbal Jasharit, të cilët kanë ra heroikisht që ne sot ta gëzojmë lirin, ata me siguri kanë me e pyet veten se a janë dinjitetshëm të mirë që ta udhëheqin këtë vend. A është ministri tash aktuali që sa ka marrë detyrën, ne nuk po akuzojmë ministrin aktual, mirë po ministrin përgjithësi, pse nuk kthejnë përgjigje, pse na kanë lënë lloç. Unë sot i kam dërguar edhe kryeministrit një email zyrtar dhe ju kam drejtuar në mënyrë që edhe kryeministri të ndërhyjë në këtë çështje, sepse kam përshtypjen se Drenicës i ofrohet një mundësi vetëm kur është shumë vështirë. Ishte edhe rasti tani që presidentin e Kosovës që duan ta zgjedhin kur është shumë e vështirë puna, vinë prap tek ne ose vinë Prekaz dhe i kërkojnë zotëria Jasharit që të bëhet president. Kështu na ndodh vazhdimisht, historikisht, dhe unë me që jam nga ky vend jam shumë emocionuar sepse ata leqe nuk na lejuan neve ta rregullojmë vetë, na thanë ne rregullojmë, tash ngelem ne pa fush. Ne s'kemi ku të stërvitim, ne s'kemi ku të luajmë, gjithë investimi jonë ka huq poshtë, ka shku poshtë. Investorët janë duke mikur, stadiumin e ri kemi pas për ta rregulluar, jam shumë, domethënë, situatë sikletshme dhe nëse nuk ndërhyn qeveria, nëse nuk ndërhyn institucionet komunale, unë jam i detyruar, sepse edhe partnerët e mi ose Dr. Thomas Wüstefeld, i cili ka përgjegjësinë kryesore për zhvillimin e Drenicës, besoj se nëse vllai nuk ndërhyn me një financim të jashtëzakonshëm tani, unë jam i detyruar të mendohem se si të vazhdoj tutje. Do të thotë që po mendoni edhe dorëheqjen nga klubi? Unë nuk po mendoj dorëheqjen, unë po mendoj se si me ja bë në këto kushte të jashtëzakonshme. Unë jam kthy pas 23 vite që kam qëndruar në Gjermani dhe më duket se jam mësuar në një jetë pak më normale. Tani me vije mua të mendoj se jemi në një gjendje të jashtëzakonshme, sikur që ka qenë para lufte. Investimet e para, po të ishte dikush i dinjitetshëm në Ministrinë e Sportit ose në sport përgjithësi, do duhet vinin pikërisht në Drenicë, sepse çdo 5, 6 dhe 7 mars ata vinë Drenicë dhe përulën aty. Kur vinë aty në Prekaz, ata duhet të dinë se ky Iqbal Jashari që ka ra hero, ai është aty që të luaj, ky Iqbal Jashari junior, të ketë kushtet që të luaj dinjitetshëm, jo të luaj në baltë, jo të luaj në kushte të mjerueshme. Neve Federata e Futbollit të Kosovës na ka ndaluar të luajmë aty sepse është fushë kontaminuar. Ne tani nëse nuk na rregullojnë fushën, ne nuk kemi se si të vazhdojmë tutje. Domthon është pothuajse ne ajo dhe po shihet, po reflektohet në rezultate. Ne nuk kemi si të motivojmë lojtarët. Ne nuk kemi si të motivojmë trajnerët, ne nuk kemi, trajnerët gjerman janë akoma duke gjendruar aty vetëm në saje që janë duke i lutur, sepse nuk mund të punohet në aso kushtesh, a kupton? Unë e di që në Kosovë janë mësuar
të luajnë edhe në kushte shumë vështira, por tani në këtë kohë nuk është më serioze, nuk është më normale që ne të shkojmë vërdallë, të shkojmë 1 orë larg për të ushtruar, pastaj të kthehemi, të ushtrojmë vetëm ditën, të kemi orare të caktuara, Po. sepse nuk kemi ku. Domthonë është e pamundshme. Unë po them edhe një herë, faleminderit që më dhat mundësinë. Po. Prej këtij televizioni po i kërkoj sinqerisht edhe me shumë për ulje, mos na leni dënicën lëç, mos e leni prekazin lëç, mos ejani pastaj me na lut vetëm kur vije vështirë puna. Sepse prekazi dhe Drenica ka qenë gjithmonë për Kosovën dhe jemi pjesë e Kosovës. Kam përshtypjen se kur është puna për të investuar,